kur ishte është një moment shumë interesant dhe i veçantë diplomatik për Kosovën, të cilin ne do ta ndajmë, do ta diskutojmë me dy zotrin, Dritan Hoti, pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe kolegun ton Arton Mulliqi, gazetar i Radio Televizionit Kosovës. Përshëndetje të dyve, kënaqësi që ju kemi. Fillojmë me zotin Hoti, i cili ndodhet në këtë moment në ekranin tuaj, miq të dashur. Zoti Hoti, e para një mirëmëngjes. Çështja e dytë që do të thoja ishte se duket se kemi të bëjmë një lëvizje që në pamjet e parë është diçka rutinore diplomatikisht dhe e lehtë, por kemi parë që ka pasur riperkusione të shpejta edhe në Lindjen e Mesme, por edhe në Ballkan. Keni ju një koment për këtë? Mirëmëngjes i pikës parë. Po, më dëgjoni? Pa tjetër, fort e kjaro. Mirë mëngjesi pikës pari, po duket në pamjet parë si një ngjarje rutinore, pra vendosja e marrëdhënies diplomatike ndërmjet dy shteteve, rasti në fjalë Kosovës, si është në gjithmonë më shumë e investuar për tu afirmuar brenda sistemit ndërkombëtar, por është e një rëndësie specifike duke mbajtë parasysh potencën, rëndësinë e veçantë që ka shteti Izraeli, si fuqia kryesore ushtarake ekonomike Lindjes Mesme, si dhe një shtet i me lidhje të sofistikuara, kryesisht në Shtetet e Bashkuara, ku jeton dhe funksionon edhe një lob i rëndësishëm dhe influencues ebre. Është e rëndësishme pasi afirmon principin, statusin e Kosovës si një shteti pavarur, dhe për më tepër është gjithashtu paqë e rëndësishme dhe më e rëndësishme pasi Izraeli njeh realitetin e ri të botës shqiptare, pra atë aktualin me dy shtete kombe dhe me një çështje kombëtare në zhvillim e sipër. Për më tepër Izraeli bëhet prezent, pra i pranishëm, involvohet edhe më tej në Evropën Juglindore, e cila është një rajon që ka një afrimitet gjeografik me Lindjen e Mesme, pra që do të thotë një afrimitet gjeopolitik dhe gjeostrategjik me Lindjen e Mesme. Prandaj dhe reagimet kanë qenë të menjëhershme dhe disi edhe pa ato quhen taktin diplomatik. Duhet lexojmë diçka për sa i përket ndodhive të fundit të diplomatike dy ditëve të fundit, të dy ditëve të që sa po kaluan. Pikë së pari, presidenti Vučić, ndryshe nga herët e tjera, kur ka ndodhur diçka që ka përforcuar statusin e Kosovës, nuk u çvendos në Moskë dhe nuk bëri një deklaratë të përbashkët me diplomacinë ruse, pasi në këtë rast do të lexojë si një deklaratë e diplomacive të dy vendeve, pra Rusisë edhe Serbisë, por u çvendos në Francë dhe një ish aleat historik i dikushëm i Serbisë, e cila ka modifikuar deri në farë mënyre qëndrimet për krahaset Serbisë, por ende në institucionet e saj të vendimarrjes diplomatike ekzistojnë element të serbofilisë, dhe si rjedhoi pas kësaj vizite, pati dhe një reagim nga përfaqësuesit e institucionit të Bashkimit Evropian për politikën e jashtme, ku qortonin dhe paralajmëronin Kosovën në lidhje me njohjen reciproke me shtetin e Izraelit, si dhe çvendosjen e ambasadës së saj në Jeruzalem, që nuk ju ka pëlqyer kancelarive evropiane dhe kryesisht shteteve historike. Të ndalemi pikërisht këtu dhe ta kalojmë bisedën tek kolegu ynë, zoti Mulliqi. Nuk e di, përshëndetje zoti Mulliqi, kënaqësi që ju kemi. Faleminderit, mirëmëngjes nga Prishtina. Bashkimi Evropian pati një reagim ndaj njohjes së Kosovës nga shteti i Izraelit në lidhje me vendosjen e ambasadës në Jeruzalem, ata preferojnë sigurisht Tel Avivin. Ndërkohë që kjo njohje e Kosovës vjen pas 18 mosnjohjes ose heqjes së njohjes së shtetit të Kosovës ndaj një situatë ndaj të cilës Bashkimi Evropian nuk ka reaguar. E ndërkohë kjo njohje vjen si pasoj e takimi në shpinë e bardhë të 4 shtatorit. Unë do doja paka shumë cili është komenti i klasës politike të Kosovës ndaj kësa njohje me të gjitha këto shtresat e tjera që e shoqërojnë. Mirë më gjesë dhe njerë nga Prishtina, dhe t'ju kërkoj fillimisht falje për këtë lidhje të drejtë për drejtë në këto rrethana, por me që
isha rrugës ndjeva për obligim të përgjigjem edhe kësaj radhe kërkesës suaj për të bashkëbiseduar për këtë temë, e cila natyrisht që në Kosovë ka ngjallur reagime të shumta, reagime të cilat kanë qenë kryesisht pozitive, pra njoja e Kosovës nga shteti i Izraelit është mirëpritur nga spektri politik në Kosovë, kjo për faktin se kjo konsiderohet si një nga njohjet më të rëndësishme në 10 vitet e fundit, pasi që kemi parasysh këtu faktin që në aspektin geostrategjik kjo njohje për Kosovën do të thotë shumë dhe ndër njohësit e rrethanave politike këtu komentohet edhe si mundësi që vetë Bashkimi Evropian ose vendet, 5 vendet e BE-s që ende nuk e kanë njohur Kosovën të ndërmarrin hapa konkret drejtim të njohjes së shtetit të Kosovës. Megjithatë në vend se të angazhohej në këtë drejtim Bashkimi Evropian përmes zëdhënësit të shefes për politikë të jashtme, ka pasur dje një reagim i cili në Kosovë është konsideruar i çuditshëm. Kjo për faktin se Peter Stano ka thënë që vendosja ambasadës së Kosovës në Jerusalem është diçka që bie në kundërshtim me të drejtën dhe me qëndrimin që e kanë vendet e Bashkimit Evropian. Pra në fakt, Bashkimi Evropian në vend se të merret me rëndësinë e njohjes së Kosovës nga Izraeli dhe vendosën e marrëdhënieve diplomatike në mes të dy vendeve dhe ka shikë kësaj të ketë mundësi dhe për reflektim sa i përket vendeve të BE-s që edhe ato ta njohin Kosovën, BE është marrë më shumë me ambasadën e Kosovës se ku do të vendoset ajo në Jerusalem apo në Tel Aviv. Megjithatë, është paralajmëruar pra sipas marrëveshjes së 4 shtatorit në Washington që ambasada e Kosovës do të jetë në Tel Aviv dhe ky është qendrim politik edhe institucioneve të Kosovës, të cilat natyrisht janë pajtuar me një gjë të tillë. Në përgjithësi kjo njohje konsiderohet si diçka tepër e rëndësishme dhe domethënie shumë të madhe për Kosovën, pasi që mund të ketë ndikim, siç thash, edhe tek vendet e BE-s, por edhe tek vendet e tjera të lindjes, të cilat ende nuk e kanë bërë në hapin e tillë, duke kanë njohur Kosovën që sa më parë ta bëjnë një veprim të tillë. Dihet që Kosova është angazhuar mjaft shumë për këtë njohje, por është dashur që të ketë një takim në shtëpinë e bardhë me 4 shtator dhe një intervenim përkatësisht një shtytje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të arritur deri tek kjo njohje. Natyrisht që një gjë e tillë nuk i ka pëlqyer as pak edhe shtetit të Serbisë, ka qenë kryetari i kuvendit serb Ivica Dačić, ai i cili ka thënë që Izraeli e njohu Jeruzalemin ton, duke i referuar Kosovë. Megjithatë, këto deklarata që vijnë nga shteti serb në Kosovë konsiderohen si deklarata boshe për shkak se tashmë realiteti në Kosovë është i pakthyeshëm dhe këtë po e dëshmojnë për ditë më shumë zhvillimet që po ndodhin edhe në aspektin ndërkombëtar dhe më e rëndësishme që ka ndodhur në ditët e fundit është vendosja e marrëdhënieve diplomatike me Izrael. Tani ka një aspekt historik që doja ta diskutoja me të dy ju, edhe ju zotin Mulliqi edhe zotin Hoti. Çështja është, duket se kemi pasur një urë për te Atlantikut që e kalonte paksa Bashkimin Evropian dhe sa i takon zhvillimet fundit mes Kosovës dhe Izraelit, një nga opinionet që më duk më interesanti ishte edhe ai se i një kolegut kosovar që nuk i kemi asnjë borx Palestinës, sidomos po të kemi parasysh marrëdhëniet e ngushta mes Palestinës dhe shtetit të Miloševićit, flas për atë kohë. Çështja është që duket se Kosova po e forcon akoma më shumë këmbët e kësaj ure, të cilat nuk e prekin territorin e Brukselit dhe kalojnë drejtë në Washington, ndërsa Shqipëria në këtë situatë, në vend që të hap ato urë, duket se i ka syt nga ura e Bosforit. A mos ndoshta jemi duke keq kuptuar momentin historik që po jetojmë dhe mënyrën se si duhet veprojnë shtetet tona, fillimisht zoti Hoti, më pas zoti Mulliqi. Ishte shumë interesante, mini komenti, mandej pyetja juaj. Pikë së pari doja thoja që vendet arabe nuk e njohin dhe ezitojnë ta njohin Kosovën pasi e quajnë si një realitet imponuar nga diplomacia amerikane. Pikë së dytë në lidhje me Evropën, pra reagimi shpejt, pa tak diplomatik dhe nxituar, qortuz dhe disi paralajmërues i Evropës nxjerr në pa dhe diçka që është edhe më e thellë. Duhet kemi parasysh që shteti Izraelit, i cili tashmë është me 9 milion banor, por edhe kur ka qenë i vogël ka pas një gamë të gjerë të funksionimit strategjik. Izraeli është përfshirë në rajone përreth lindjes së mesme me qëllim që të reduktoj ose të krijoj probleme influencës aktorëve të mëdhenj, të cilët janë të përfshirë pikërisht lindjen e mesme kundër interesave të tij, pra që quhet perimetri të sigurisë kombëtare të Izraelit. Prandaj Izraeli u përfshi edhe në konfliktin e Azerbajxhanit, që në një farë mënyrë shkonte kundër Rusisë, është përfshirë në
rajone në konstelacione të sfidave tjera geopolitike, madje ka qenë i përfshirë që në vitet 60 edhe në Afrikë në rivalitetet, në përmjet shërbimeve tyre të spionajit Mossad, në rivalitetet e padukshme që ka pas në kontinentin Afrikan. Kjo është shqetëson Evropën, pasi në lidhje me çështjen shqiptare, pra kjo çështje është trajtuar në përmjet një kombinacioni disi arkaik, pra një fuqi si Rusia, ka gjetur disa aleat në kancelarit evropiane dhe ka qenë e prirur që ta blokoj, ta frenoj, atë që quhet dinamikën ose ecurinë e durë të çështjes shqiptare. Shtetet Bashkuara e zhbllokuan atë. E zhbllokuan atë dhe e rivendosën në binarët e një realiteti të ri. Tanë, përfshirje shtetit Izraelit, së bashku me Shtetet Bashkuara, është një lloj këmbane për këto thurje, për këto skema, dhe më dhenë që një, jo shumë të favorshme për kundrejt çështjes shqiptare, pra i alarmon edhe më shumë. Prandaj, ky reagim duhet lexuar jo në reagimin e drejt për drejt, atë retorikën e komisionerit ose përfaqësuesit për politikën e jashtme, por në përmbajtjen e vërtet të këti reagimi. Përsa i përket Shqipërisë dhe Kosovës, në stadin aktual që ndodhen dytetet shqiptare, nga anas, duke unisur nga interesat e mirëfillta kombëtariste dhe nga një vizion, geopolitik nuk do të ishte me vend, madje do të ishte e dëmshme, anakronike, do të ishte në një lloj disimetrie, pa kuptim që Kosova ta njifte Jeruzalemin dhe Shqipëria, vazhdonte të njifte Tel Avivin si kryeqytet, pra që qeveri, kryeministri Rama dhe qeveri e ti, jo si që thot ai, ti konformoheshin qëndrimet Brukselit, por më shumë ti drueshin një reagimi të kryeministrit turk Erdogan, megjithëse edhe elementi Brukselit ekziston aty, pra kjo do të ishte e dëmshme me qëllim ose pa qëllim për sa i përket ecurisë së duhur të çështjes shqiptare në kontekstin dhe në kushtet aktuale në të cilat ne ndodhemi, për më tepër kur bëhet fjalë fill pasnjëjes së Kosovës nga shteti Izraelit. Ja kuptoj, zoti Mulliçi. Në aspektin historik, nëse shikohet raporti të dy vendeve, përkatësisht të dy shteteve, Kosovës dhe Shqipërisë me Izraelin, por edhe me shtetin e Palestinës, mund të thuhet që natyrisht që ky qëndrim i Kosovës dhe i Shqipërisë nuk ka qenë asnjëherë i të themi një qëndrim kokë më vetës ose si të veprohet si shtet, por ka qenë në akronim të plot me qëndrimin që kanë pasur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kashi Shtetit Palestinës, por edhe kashi Shtetit e Izraelit. Edhe njëja e Izraelit nga Kosova, pavarësisht thash insistimit të Kosovës dhe lobimit që ka mundur të bëjë qoftë edhe përmes Shtetit e Bashkuara të Amerikës, do të ishte pa mundur të ndodhi, dhe kjo në aspekt historik edhe për shkak të raporteve që Shteti Palestinës ka pasur me ish regjimin që e thatë ju, por edhe për shkak të raporteve që ka dashur të ruaj vetë Shteti Izraelit me Serbinë dhe interesave geostrategjike që ka pasur. Pra është dashur të ketë një intervenim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të jemi këtu ku jemi sot dhe të kemi një vendosje të marrëdhënieve diplomatike që është shumë e rëndësishme. Tani nëse kemi parasysh edhe tutje se si do të rrjedhin këto raporte, si do të jetë çështja hapjes së ambasadës së Kosovës në Jeruzalem apo në Tel Aviv, kjo natyrisht që do të jetë e koordinuar me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E dim që shumë vende të BE-s nuk e kanë një ambasadë në Tel Aviv, e dim po ashtu që shumë vende të BE-s kanë qenë kritike kashi këtij qëndrimi, por Kosova është e përkushtuar që në këto raste kur janë në pyetje këto interesa geostrategjike, të rështohet natyrisht krah mikut dhe mbështetësit saj të përhershëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por nëse kemi parasysh faktin e reagimeve që kanë ardhur edhe sa i përket ambasadës edhe sa i përket vetë njohjes së Kosovës nga Izraeli, kishin për shembull mbrëmë vonë reagimin e Ligës Arabe, ka reaguar sekretari i kësaj lige, zotri Gate, i cili ka thënë që diçka e tillë është e paligjshme, sepse Kosova nuk mund të dalë i vetmi vend i cili mund të rështohet në anën e SBA-ve dhe të vendosë që ambasada e Kosovës të jetë në Jerusalem. Kjo është kritikuar edhe nga shteti turk. Kosova
e ka dëgjuar në këtë rast qëndrimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe thirrjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ndonse raportet e Kosovës, por edhe të Shqipërisë, me Turqinë, sidomos si vend që ka kundërshtuar një gjë të tillë, janë të veçanta, por edhe me vende që janë pjesë e Ligës Arabe ku bëjnë pjesë. Më shumë se për atë. Po, ndoshta mund të flisim pa fund për reagimet edhe pasojat e një vendimi të tillë. Por ndërkohë doja një pyetje për një përgjigje shumë të shkurtër. Ndërkohë që njohja e Izraelit nga Kosova është një konkretizim i marrëveshjeve të 4 shtatorit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, a është konsideruar ky si një kapital politik për kryeministrin në detyrë Hoti aktualisht apo jo? Në fakt nuk ka pasur një ngarendje të kryeministrit në detyrë zotit Hoti që të marrë meritat për këtë njohje. Dihet që kjo ka ardhur si rezultati i marrëveshjes 4 shtatorit në Washington, ku ka qenë zotri Hoti ai që ka nënshkruar disa zotime të dalë nga i takim, por natyrisht që nuk kemi parë një ngarendje po them të zotit Hoti që të marrë meritat për të thënë sidomos në këtë kohë fushate që unë e kam bërë këtë ose nuk e kam bërë. Thashë që i tërë spektri politik në Kosovë e ka mirëpritur njohjen nga Izraeli, e ka cilësuar si të rëndësishme, si ditë historike e vendosë në marrëdhënieve diplomatike dhe si një përparësi tepër e madhe e Kosovës në aspektin geostrategjik. Të gjithë politikanët në Kosovë dinë që nuk mund të thuash në këtë rast që meritat janë të mia ose të ti për njëri tjetrin, për shkak se kjo punë dihet shumë mirë që ka ardhur mendimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse ndryshe do të mbeteshim në statin ku kemi qenë duke kërkuar deklarativisht në një Izraeli, por një gjë e tillë kishte qenë vështirë të ndodhte. E kuptoj. Dakor, të falenderojmë edhe pse do doja në fakt nuk rri dot pa e pyetur për zhvillimet e fundit dhe problemet që ka hasur në fushat Albin Kurti ishin të papritura, e kemi parë që të përplaset me policinë, me qytetarët, çfarë po ndodh, është një koordinuar, është reagim spontan i njerëzve, çfarë dreqi po ndodh me fushatën e Kurtit? Në fakt nuk ka pasur përplasje me policinë, sa i përket vizitës që zotëri Kurti e ka pasur në Mitrovicë, në pjesën veriore të Mitrovicës, atje disa qytetarë të komunitetit serb të revoltuar me praninë e zotit Kurti dhe zonës Osmani, aty kanë dalur në rrugë dhe kanë tentuar që të pengojnë vizitën e zotit Kurti dhe zotrit zonës Osmani, ndërsa sa i përket Skënderajt, atje ka pasur po ashtu një grup qytetarësh të cilët në momentin që ka qenë zotri Kurti i pranishëm në Skënderaj, kanë dalur dhe kanë mbrohuritur emrin e ish-presidentit Thaçi dhe kanë mbrohuritur UÇK-n, por nuk ka pasur përleshje me policinë. Policia është përmendur në këtë kontekst sepse ka qenë në numër të madh për ta ruajtur zotrin Kurti dhe natyrisht që një gjë e tillë është e përcaktuar edhe me ligjet e Kosovës sepse si ish-kryeministri zotri Kurti ekziston të drejtën e mbrojtjes së afërt dhe sigurisë për të dhe në këtë kontekst ka qenë. Ju faleminderit, ju përshëndes të dyve. Faleminderit, ditën e mbarë të dyve.